Jemi përsëri bashkë dhe do të flasim ashtu siç anoncuam pak më parë për marrëdhënien që kanë të rinjt me punën. Ne në fakt jemi një popullsi relativisht e re, kemi një potencial relativisht të madh dhe problemi është që perceptimi që të paktën të rinjt kanë për veten e tyre në marrëdhënie me punën nuk është fort i mirë. Kur themi relativisht e re, faktikisht Shqipëria është e dyta mbas Kosovës, Kosova prapë brenda hapësirës shqipfolse është e para në Europë pra përsa i përket edhe moshës, pra do të thotë që kemi një kontingjent të rinj që ndoshta nuk e njohim aq sa duhet sa i përket psikologjisë që ata kanë, qasjes që ata kanë ndaj punës. Ne kemi folur shumë shpesh në emisionin Mirëmëngjes Shqipëri sa i përket punësimit të rinjve, sa i përket politikave ndryshme që ka shteti shqiptar, institucionet private, sa i përket pikërisht faktit të direksionimit, pra kanalizimit të tyre sidomos në tregun e punës, sidomos atë profesionale, sepse ajo që kemi folur shpesh duket sikur të rinjt shqiptar, sidomos mbas tranzicionit, kanë ndjekur vetëm disa studime të caktuara, siç mund të jetë juridiku, shkencat politike, apo ekonomiku gjithashtu. Kështu sot do flasim për një këndvështrim ndryshe, do flasim, do hyjmë më në brendësi se çfarë mendojnë realisht këta të rinj dhe çfarë qasje kanë ata për punën. Ne kemi kënaqësinë të kemi në studio zotin Roden Pajaj, Drejtori Burimeve Njerëzore dhe talent leader në Deloitte Albania Kosova. Është kënaqësi që të kemi në studio, megjithatë sepse keni kryer një vrojtim, pra një studim që shpeshherë kur flitet për këto lloj studimesh, këto lloj vërtimesh, flasim pak në linja të përgjithshme. Ndërsa ju keni filluar, keni nisur dhe po vazhdoni një vrojtim që hyn në detaje pikërisht në psikologjinë e këtyre të rinjve. Dhe nga ky vrojtim ne mund të kuptojmë se realisht çfarë kërkojnë këta të rinj dhe se si mund ta modifikojmë, ndoshta në thonjza, tregun e punës që të marrim maksimalin prej tyre. Shumë e drejtë, Arbri e mblodhe në një mënyrë shumë të saktë. Ky është edicioni i tretë në fakt i këtij survey që zhvillohet në Shqipëri dhe i pesti në Europën qendrore, ku Deloitte Albania Kosova është pjesë e grupit të Deloitte Central Europe. Vrojtimi vazhdon akoma në edicionin e tretë të jetë i hapur. Deri tani kemi vënë re që ka një interes shumë të madh nga të rinjt, madje shifrat kanë arritur pa mbyllur afati në 2 fishën e edicionit kaluar. Që ka qenë në vitin 2015. 2015. Në 2015 kemi pasur 257 survey të plotësuar, ndërkohë që deri tani që ne flasim, nga raportime që na sjellin kolegët tanë në Central Europe, kemi 610 vrojtime të plotësuara, të kompletuara. Pastaj aksesime ka edhe më shumë, është 2 fishë 1000 ca. Po kjo është diçka tjetër, është inspiruese për neve, por çfarë është interesante në këtë survey është fakti që nëse ne deri më para në gjithë aktorët ekonomik i zhvillonin politikat dhe strategjitë e tyre të biznesit ose politikat ekonomike, duke marrë të mirëqen faktin që kemi një etalon, një individ model racional, qoftë edhe këtë të rinjt, që dihet që vjen nga bankat e shkollës, do duhet të trajnohet, do doj kohë, orë pune etj. Asnjëherë nuk është parë në aspektin çfarë mendon kush janë perceptimet e palës tjetër. Pra, është marrë mirëqen që kemi një person që është shkolluar, që është gati, ka marrë këtë lloj kompetencash dhe do filloj të punojë dhe është parë si një aktor ekonomik, një element që është pjesë e të gjithë asaj strategjisë. Ndërkohë çfarë ndodh? Në gjithë botën sot ka filluar që të kthehet shqetësim, sidomos të kuptuarit e brezit të ri, brezit millenit që quhet, të lindurit nga viti 1985 deri në vitet 95. Sepse shfaqin komplet një sjellje dhe përqasje tjetër ndaj jetës, punës dhe qëllimeve që ata kanë në jetë. Për të mos folur për atë brezin Z më pas që është mbas vitit 2000. Brezi Z që është komplet edhe ai ka ngjashmëri me brezin Y, por edhe ai ka ato specifikat e veta që është brezi i cili do jetë gati për tregun e punës mas 2 dekadash. Është gati një lloj brezi autodidakt nga të gjithë. Fokusi jonë është brezi millenit, sepse ata janë tashmë gati për të hyrë dhe shumica e tyre kanë hyrë në tregun e punës, është tashmë një realitet në përgjithë organizatat, në gjithë Europën, në Amerikë, në Mbretërinë e Bashkuar dhe në Central Europe. Ndërkohë që Breti Z pritet që vi ka dhe një aspekt shumë interesant për Brezin Z që flitet nga Departamenti Amerikan i Shtetit për punën, për punësimin, për tregun e punës. Ka disa studime që thonë që rreth 60% e atyre brezit Z që janë akoma në shkollat e ciklit ulët, në vitin 2030 do të kryen punë dhe profesione që ende janë shpikur.
për shkak të zhvillimit teknologjik dhe automatizimit. Kur flasim për Brizin Z, kemi fjalën për të rinjtë e lindur, për fëmijët e lindur mbas 96-s. Mbas 96-s. Por fokusi jonë është Milena, sepse kjo është, ne duhet ta adresojmë këta një herë. Pyetjet që përmban survey janë shumë interesante, sepse shikojnë, duan të masin vetbesimin. Kur flasim për survey, ndoshta për gjëta që po na ndjekin, është një lloj sondazhi që i bën një lloj të gjithë të rinjve me pyetje të çfarëdo lloj tipi, sepse shpesh jemi mësuar me sondazhe me pyetje standarde, po kemi pyetje të çfarëdo lloj tipi që në një farë sensi blen edhe psikologjinë e këtyre të rinjve, përtej fakteve profesionale. Sondazhi në fakt është pak impenjativ, është kërkon pak kohë dhe mendim dhe reflektim. Ndryshe ne ishim dilemë nëse duhet ta shkurtojmë, siç po shkon gjithë trendi i sondazheve sot, sepse njerëzit nuk kanë kohë të plotësojnë, por ne qëndruam mendimin që nëse dikush nga këta të rinj do ta plotësojë në mënyrë vullnetare, është mirë që duke qenë se është në mënyrë vullnetare ta plotësojë në mënyrë vullnetare, ta kalojë këtë proces mendimi dhe reflektimi. Vetë sondazhi është një proces edukimi. I më bën ata që të mendojnë në mënyrë strukturuar për të ardhmen e tyre. Ka pyetje se si e perceptojnë ata veten, cilat kanë kompetencat më të forta që ata ndjejnë. Ka pyetje mbi etikën e punës, se si e shohin ata, kush janë aspektet që ata ndjejnë që i bën ata të jenë më etik ndaj punës dhe më korrekt ndaj punës, edukata në punë siç i themi ne në shqip. Ka pyetje se si do ta deshin ata ta kishin, kush duhet të ishin kompetencat dhe profili. Më fal, ndërkohë që ne flasim, shikojmë edhe grafikët pikërisht të disa nga rezultatet e kjo është nga edicioni i kaluar, kjo është që ju keni bërë nga edicioni i kaluar, po. Për ilustrim. Për ta bërë dhe pak më konkrete, po referohem thjesht shifrave të 2015-s, rezultatet 2015-s. Gjëja e parë që ne na rezultoi është që të rinjtë shqiptar kanë të njëjtin trend, të njëjtin perceptim, në të njëjtin kahë me gjithë rinjtë dhe moshatarët e tjerë në gjithë botën. Jo vetëm në rajonin tonë në Europën qendrore, një rajon më i gjerë, s'po flas vetëm për Ballkanin, por kudo. Pra, shfaqin të njëjtin atitudë ndaj punës, ndaj jetës, duan që të kenë një punë balancuar jetë-punë, kanë aftësitë e leadershipit, duan të mësojnë shumë dhe të mësojnë shpejt dhe të arrijnë edhe rezultate janë ambiciozë. Duket sikur vetëm ke pjesa e mundësive, pastaj çalojnë të rinjtë shqiptar nga të rinjtë europianave. Po, kjo është një temë tjetër, ne na duhet kuptojmë mirë çfarë mendojnë, kush janë karakteristikat. Për të mos u shkëputur nga kjo temë, një detaj shumë interesant në vërejtimin tuaj është në psikologjinë tonë të përditshme, në paraqykimin tonë ndoshta të përditshëm, kemi tendencën të mendojmë që të rinjtë e sotme kanë thjesht hallin tek lekët, pra të arrijnë që sa më shpejt të bëjnë sa më shumë lek dhe më shumë se sa të arrijnë të kenë një satisfaksion nga puna ose të kenë një lloj shpërblimi edhe moral ose një lloj inkurajimi, kanë hallin ke pjesa financiare në fund. Ndërkohë që nga ky vërejtim rezulton që këta të rinj e kundërta dhe kjo është një thyrje paraqykimi shumë i fortë. Nëse do randisnim pagën si një nga arsyet pse ata do ndryshonin një vend pune, renditet e treta si rëndësi. E para ishte nëse një person i këtij brezi do duhet të lindte një punëdhënës, të ndryshonte për një punëdhënës tjetër, arsye e parë kryesore ishte mosdhënia e vlerësimit në kohën e dur dhe vlerësimit dhe njohjes së kontributit. Kjo është arsyeja e parë kryesore dhe e dyta ishte mundësitë për zhvillim profesional dhe pastaj vinte paga. Nëse shikojmë edhe një pyetje tjetër, na rezulton që nga vërtetimi na rezulton që punojësi të rinj shqiptar do të vazhdonin të punonin edhe nëse do të kishin zgjidhur situatën tyre financiare. Pra edhe nëse do të kishin zgjidhur jetën nga ana financiare, ata do të vazhdonin të punonin. Nuk është ajo ideja që po të kenë të ardhurat mjaftueshme, do të linin punën. Është komplet e kundërta. Do ta shpjegoj edhe më pas si e kemi ndërtuar në identitetin e këtij brezi. Dhe nga ana tjetër, shikojmë që ne këtë lidhim edhe me faktin që kur shikojmë nivelet e pagës që do të deshin të rinjtë shqiptar nuk ndryshojnë shumë nga ato që janë të publikuar edhe nga Stati. Për shembull, flasim për pagën në nivelin për entry, për nivelin hyrës, për pagën në nivelin 50.000, 60.000, ndryshon dallimet fermat meshkujt, kuptohet prap na reflektohet dhe na pasqyrohet të njëjtat gjëra që nxjerrë Instati, ku fermat janë të vetëdijshme, për fat keq e din ambientin dhe kanë pretendime më të vogla
më të ulta se sa meshkujt. Ja, dhe ato vetëm thonë kanë këtë. Po, e kanë dhe këtë dhe kjo është një gjë që një alarm, si një sinjal alarmi që ne duhet punojmë çik me këtë pjesë. Ndërkohë 70% e atyre pjesëmarrësve në survey janë femrat. Nga ana tjetër, çfarë vëmë re ne te ky brez është që ata kanë nevojë para për të zhvilluar shpejt. Dhe kanë nevojë që të kenë mbështetje dhe plane zhvillimi nga kompanitë dhe nga punëdhënësit. Shpeshherë është kjo përplasja e brezave, kuptohet që brezat më të vjetër, brezi X, baby boomer, siç quhen ata të lindurit në vitet 45, 65 apo brezi X deri në vitin 79 të lindur, kemi këtë përplasje që habite me të rinj se si kërkojnë gjëra dhe që gjithmonë pyesin si ta bëj apo si mos ta bëj. Por në fakt për shkak të shpejtësisë dhe aksesit në informacion ku sot ata e marrin informacionin në mënyrë të shpejtë, ndoshta është një pjesë e atitudit tyre, që edhe gjërat i duan t'i kenë dhe shpejt dhe duan dikë që t'i japin informacionin. Ka një lloj mos përputhje midis tregut të punës dhe punëdhënësve. Politikave të punëdhënësve me ato që kërkon të bëjnë. Që nuk kanë të njëjtin ritëm. Jo, s'bëhet fjalë për ritëm, bëhet fjalë për përqasje, për politikat e burimeve njerëzore, se si trajtojnë këtë segment që i cili po kthehet i rëndësishëm, sepse deri në 2020 parashikimet ishin që do ishte 75% e forcave të punës në rang global, kështu që kjo do jetë forca e ardhme e punës, kështu që shumë organizata të mëdha në botë kanë filluar tashmë që ta kthejnë këtë në një pjesë politikave të tyre, duke riformuar komplet dhe ristrukturuar komplet mënyrën e qeverisjes korporatave, por edhe politikat e burimeve njerëzore. Për të ndaluar vetëm pak edhe një herë tek pjesa e përplasjes së breza, një tjetër pjesë e studimin që është vërtet interesante dhe që thyen gjithashtu disa paragjykime që ne kemi, është që pikërisht të rinjt nuk duan të bashkëpunojnë. Sot kemi paragjykime që të rinjt nuk duan të bashkëpunojnë me të vjetrit, sepse janë totalisht dy mënyra të ndryshme mendimi dhe dy ritme ndoshta të ndryshme hecje në aspektin profesional. Por nga vërtetimi rezulton që pikërisht ata të rinjt kanë nevojë për konsulencën e të vjetërve dhe në një farë sensi duan që t'i kenë pjesë të stafit për të marrë më të mirë nga eksperienca e tyre. Ka një pyetje dhe në këtë vërtetim për këtë, si do ta gjejnë ata bashkëpunimin me brezat e tjerë. Dhe jo çuditërisht, ne jemi surprizuar sepse ne shohim vetë kompaninë tonë. Ata janë shumë të hapur për bashkëpunuar me brezat e tjerë të mëparshëm. Pse? Sepse shikojnë si një mundësi që nga cilat ata mund të mësojnë. Po t'jap dhe një shifër interesante, këtë do të quhenin të rinj shqiptar një koleg të një brezi tjetër, nëse i ndajnë femra meshkujt, për shembull për meshkujt, dikush do ishte një brezi tjetër, një koleg do ishte një brezi tjetër, nëse do ishte 20 vjet më i madh se ai apo ajo. Kurse për femrat është nëse do ishte 30 vjet më i madh. Shoh femrat janë edhe më mundi hapur atë kjo pjesë. Sa i përket interesit që ka ky vërtetim, si e shikon se gjykon tregun aktual të biznesit në Shqipëri? Duket sikur jashtë sigurisht edhe jashtë është një lloj tendence e re dhe po bëhen studime, po duket sikur jashtë kompanitë janë një hap më përpara, pra supermarketet janë një hap më përpara për të ardhur pikërisht për të shkuar në një linjë me këtë qasje të re që kanë këta të rinj. Në Shqipëri duket sikur fatkeqësisht akoma nuk duan ta shohin të qasje të re të këtyre të rinjve dhe janë akoma me ato dogmat e vjetra të punësuarit dhe të pasurit një kontakt pune me punonjësit. Është proces evolimi. Sido që tjetë. Do kone saj, ne kemi parë që ka pasur interes edhe nga edicioni kaluar dhe po shohim edhe interes tani nga përgjigjet që na vijnë nga gjithë aktorët në ekonomi këtu. Ne kemi komunikuar me politik bërës, me institucione publike, institucionet akademike, edhe me punëdhënës. Ka patur interes kur është diskutuar edicioni e rezultatet e edicionit kaluar për rezultatet për cilat sapo folëm në një sër forumesh, ku mund të përmendu HR Club, të organizuar nga UET. Ka interes, por akoma nuk shikojmë veprim. Dhe ne, si Deloitte, ne duam që të nxisim këtë debat. Pra ta nisim si debat. Ky është një survey që do të jetë i shpallur edhe në publikisht edhe në faqen tonë internet. Aktualisht edhe rezultatet e edicionit kaluar janë të publikuar në website. Ky bëhet për qëllimin që ne të nxisim këtë debat, sepse mendojmë se do kontribuojmë që është edhe pjesë e mission statement e qëllimit tonë si kompani. Por shikojmë që ka interes.
jo më larg se një javë në kaluar, ne patëm edhe një reagim shumë të shpejtë edhe nëse më lejo ta përmend nga Bashkia e Tiranës, mbas një kërkese që i kërkuan për suport. Pra shikohet që ka ato që e shohin në interese që i përputhet dhe në politikat e veta, e shikojnë të vlefshëm. Me gjitha fakt do të kuptuar që është në interes të gjithë kompanive, por nuk është një nga ato studimet e përgjithshme që është për të kuptuar aspektin social të punonjës. Është sa më shpejt që to kompani ta fusin në linje strategjisë, aq më shumë përfitime materialisht financiare do kenë ata. Ka përfitime, do e thosha në dy aspekte. Para si punëdhënës dhe dyta edhe si kompani biznesi. Pse? Para si punëdhënës sepse dihet që është vërtetuar tashmë edhe me shifra statistikore që gjatësia në punë me një punëdhënës e këtij brezi është nga 2 deri në 3 vjet maksimumi. Imagjinon sa kosto ka rekrutimi, kosto investimi në trajnime për një punëdhënës që investon këtë dikush që nesër çdo 3 vjet. Çdo 3 vjet duhet që më ndodhi dhe më shpesh, po kjo është paktën si vi maksimale. Nga aspekti tjetër, kemi parasysh që këta do jenë konsumatorë të arshëm, kështu që biznesi mund ta shohë këtë edhe si një aspekt tjetër, si konsumatorë të arshëm tyre të shërbimeve dhe produkteve të tyre. Dhe prapë kjo sjellje reflektohet në mënyrën se si ata bëjnë zgjedhjet ekonomike. Është gjithmonë një rreth, një qerto. Jo, kurioziteti është nëse të pyeturit vinë nga sektori publik apo privat, apo keni bërë një ndarje? Ne kemi shpërndar vëretimin në kanalet tona që kemi partneritet dhe bashkëpunojmë vazhdimisht. Kësa radhe ne jemi munduar që të kontaktojmë edhe me universitetet publike jashtë zonës Tiranës, pra shpresojmë që të kemi edhe përgjigje nga studentë të Universitetit Shkodrës, Korçës, Durrësit. Kemi dashur që të kemi një shpërndarje gjeografike më të mirë për të kuptuar edhe më shumë edhe me zona, sepse mund të ketë edhe rezultate interesante atje, nëse dallojmë perceptimet edhe sipas zonave apo jo. Ka pra si nga studentët e universiteteve publike, ashtu dhe nga private. Ajo që kemi ndjerë dhe jemi ndjerë, si thua, shumë krenar për këtë, kanë qenë edhe ndihma që na kanë dhënë dhe organizata studentore vetë. Interesin që kanë pasur, përmend tu Asan, përmend tu ISEC Albania, që është një organizatë që është spill out nga Kombet e Bashkuara. Pra ka pasur si thua, një interes edhe për ta suportuar këtë survey. Ka një predispozit duket nga ana e të rinjve për t'i dhënë drejtim dhe për t'i dhënë zgjidhje kësaj çështje. Edhe një aspekt shumë i rëndësishëm është që neve kemi gjetur dhe një mbështetje shumë madhe nga ambasadorët tanë, që janë studentë model të dalluar nëpër universitete caktuar, të cilët kanë mundësuar që... Ambasadorët të Deloitte pra që janë të... Ambasadorë, le të themi, të brandit tonë si punëdhënës. Roden, ishte kënaqësi që të kishim në studio për këtë studim që është vërtet interesant, ne do donim të rikishim sërish në studio kur të dalin dhe rezultatet e këtij vërtetimi. Këtë ishte shumë interesante për diskutuar. Dhe të shikojmë pas në detaje se si ndoshta kanë ndryshuar nga 2 vjeçari i fundit, se si ka ndryshuar dhe perceptimi i të rinjve sa i përket punësimit. Ne urojmë shumë suksese në vazhdim të vërtetimit dhe i bëjmë gjithë thirrje publike me që vërtetimi vazhdon të jetë aktual dhe vazhdon të jetë në punë sipër, gjithë atyre të rinjve që kanë dëshirë të bëhen pjesë e këtij vërtetimi dhe të japin kontributin e tyre për të qenë më i studiuar dhe për të qenë më analitik si çështje, ta bëjnë këtë vërtetim. Nuk e di se në çfarë hapësirash mund të kenë mundësinë ta bëjnë. Është i hapur, ka diskutime në Europën Qendrore për ta shtyr Hapatin, por jemi duke qëndruar këtij. Një gjë interesante është aty ka dhe një konkurs, ku çdo kush mund të marrë pjesë. Është një konkurs ku i kërkohet çdo triu të shkruajë me një paragraf të thjeshtë çfarë impakti do të bëjë në shoqërinë, komunitet dhe në familje apo për vendin e tij, që është dhe pjesë e emisionit Deloitte, dhe fituesit do të fitojnë nga një iPad, të cilët do përzgjidhen nga një palë të tretë, një studio ligjore kontraktuar nga Deloitte së Europe, i cili do bëjë një shorte, ku do zgjedhë dhe fituesit në bazë të mënyrës se si janë shprehur ata për impaktin që duan të japin në shoqëri, ekonomi, në vend dhe familje. Pra, një mundësi më shumë për të bërë pjesë e këtij vërtetimi, e këtij studimi. Faleminderit edhe një herë, Roden.